Falëndërimi i përket vetëm Allahut të Madhëruar, paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Kush janë miqtë e Allahut të Madhëruar? Ka për njerëzve që besojnë se miqtë e Allahut, njerëz e mirë, janë ata të cilët janë varrosur në tyrbe poshtë kupolave. Por në të vërtetë, miku i Allahut është besimtari i devotshëm si do që të jetë pozicioni ti social në shëqëri. Kush është besimtari i voqëm, është miki i afert të ka Allahu i lartësuar. Allahu i madhëruar thotë, me të vërtet miqë të Allahut, nuk do të friksohen dhe asë do të mërziten, atë të cilët besuan dhe ishtë të Wali, miku Allahut në arabisht është emër që rënjën e ka nga fjala Wala, që do të thot afrimitet, a i që është miki Allahut, është i dituri për Allahun, që afrohet të ka i, duke qenë gjithmonë në bindje të Allahut dhe i sinqert në adhurimin e ti. Miqë të Allahut janë ato të cilët duan ato që Allahu i do, dhe urejnë ato që Allahu i urenë. Profeti la vdërime dhe pa që Allahut që ofshbi të ka thënë, prej njëve më të forët të besimit, është të duash për hirë të Allah dhe të uresh për hirë të ti. Ndërsa ata që pretendojnë se miqt e Allahut nuk e kanë dëtyrë të pasojnë tekset shëriatike, sepse ata kanë arritur shkadën e lartë prej dieve hynore në zemët e tyre, kanë gënyër dhe devijuar. Dhe nuk është kusht që miqt e Allahut të bëjnë gjërat e jashtë zakonshme. Prandaj, dietarët kanë thënë Nëse shikoni një person që fluturon në ajër ose ecën mbi ujë, mosu mashtroni me të derisa të ta shikoni se a u përmbahet detyrave dhe ndalesave. Miqta të Allahut, njerëzit e mirë, nuk dallohen me diçka specifike nga njerëzit e zakontë, në veçë të caktuara ose me ndonjë biografi të veçantë. Ata nuk janë të ruajtur nga gabimet dhe mund të gabojnë, por pendohen dhe nuk këmbulin në gjunahe. Profeti i lavdërimit dhe paqja e Allahut qofshim i të ka thënë, çdo bir i është gabimtar dhe gabimtari më i mirë është a që pëndohet. Besimtari që ka pjesë prej misi së Allahut, a i ka pjesë prej bindjes e ti, dhe ka pjesë prej misi së shejtanit, a i ka pjesë prej kundështimit të Allahut. Dhe mishtë më të mirë të Allahut janë të dërguarit të ti, më i miri prej të cilëve është Muhamedi, lavdërim dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, vula tër profetëve dhe prisi i të devotshëmve. Miqësohu me miqtë të dhe mos i armiqso ata, sepse Allahu i lartësuar ka thënë në një hadith të shenjtë, kush armiqson mikun tim do t'i shpall atë luftë.